Mirëmëngjes, përshëndetje gjithë teleshikuesve nga Unë Handicap Gjiu, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju së bashku, së parjet njemi me titujt kryesor të gazetave për sot, çfarë shkruhet në të përditshme, çka ka mbritur në redaksi, sot jemi ditë e premte, data është nën 4 shkurt për vitin 2022, pas të ke mundësi që të komunikojmë për temën e ditës, për rritjen e çmimeve të inflacionit, çfarë ndodh me produktet e shportës dhe çmimet e karburanteve dhe duhet ndryja apo jo qeveria. Por pasi në shtypit e nisim me gazetën Panorama, e kemi në ekran edhe do të ndalemi tek zhvillimi kryesor që ka të bëjë pra me çështjen apo me procesin e legalizimeve. E shohim në këto momente edhe me detaje legalizimet nga mënyra e aplikimit tek tarifat e reja për tapin. Lista me emrat e rinj që kanë gati lejen e legalizimit. Aplikimi bëhet brenda 30 ditëve nga tërheqja e lejes. Afatet për të marrë tapin. Detajet por edhe emrat i gjeni në faqet 13-14. Do pritet dora po u prek një votë, gjykata kushtetuese kërkon sqarime nga presidenti. Ilir Meta ka deklaruar pas 20 vitesh do të marrë mandatin e dytë si president. Në foto është Ilir Meta dhe antarët e gjykatës kushtetuese. Shohim të tjera zhvillime. Na tregoni qëndrimin tuaj ndaj çështjes së Ukrainës. Rusia letër Shqipërisë, Pascal Milo deklaron ti përgjigjemi si antar i NATO-s. Ministri i Jashtëm Rus kërkon përgjigje të menjëhershme nga qeveria shqiptare, Spartak Ngjela, s'mund të na kërcënoj Rusia, jemi në NATO. Në foto është kryeministri Rama dhe krye diplomati Rusisë Sergej Lavrov, Pascal Milo dhe faksimile pra e kësaj letre që mban datën një shkurt. Për bashkit, zgjedhjet për një emër 70 propozime, kryesia e Partisë Demokratike miraton 6 kandidaturat. Mësuesit rritje e pagës kushtet për të marrë pjesë në testim. Klodian Turja, dursaku ekzekutohet në Belgjik, policia në alarm për vrasjet e shqiptarve. Bienalja, lumturi bloshmi në Venecia, si do tjetë pavioni shqiptar. Së fundi me opinione dhe analizat e ditës sot, me kemi dy shkrime që të plota mundi lexoni në brëndësi. Leonida Mërtiri shkruan, pas qëndrimeve të zbehta, mesazhet amerikane. Nga Ahmet Kamberi keni mundësi të lexoni, demokracia funksionon si sistem rregullash dhe ligjesh. Këto ishin gjitha zhvillimet, faqe pare gazetës Panorama. Vjojme gazetën Tema, sërish gazetën Tema, në foton kërësore janë Ilir Meta dhe Sali Berisha, por shohim edhe shkrimin që e shoqëron. Pra pas skenat, pse Berisha dhe Meta mësyn ambasadën e shteteve të bashkuarat Amerikës? Detajet apo edhe pra pas skenat mund t'i lexoni në faqen 3 në brëndësi. Edi Rama deklaron, nafta është rritur kudo dhe 7 taksat nuk i heqim, rogat nuk i risim do të sa doni ju, se falimentojmë si sudja. Në prehja e sfurqeve dhe sopatave, gjykata kushtetuese pyet Ilir Metën për deklaratat gjatë fushatës zgjedhore, bëhet fjalë për detajet e seancës zhvilluar ditën e djeshme. Filmi sovjetik Djemtë e Gëzuar i vitit 1934 dhe Stalini përballë festivalit e 11 të këngës në RTS dhe Enver Hoxhës, rubrika dosier në faqet 10-11. Shohim pjesën e sipër me të gazetës Tema, me tjera materiale. Sa deklarata që kompromentojnë rënd aleancën Berisha Meta. Rubrika e përditshme antena brenda familjes, muli i shqetësuar nga shkarkimi i pritshëm i Ilir Metës. Mirë gruri dhe mjeli, po pse po na vjen edhe qumshti nga Serbia tani? Merobazë analizon një video që dëshmon kalbësirat e shoqërisë shqiptare. Gazeta botoi disa video nga mbledhja e aksionerëve të një kompanie produktesh televizive, ku aksionerët debatojnë rreth blerjes së të drejtave të transmetimit. Opinioni radhës vjen nga Toni Gogu, deputeti Partisë Socialiste, nën Liza dhe banorët e shtëpisë Liris.
Të premten që shkoj në Komisionin e Ligjeve, erdhi nën Liza, zgjoj jo vetëm kuriozitetin e medjave, por në shkundit të gjithve ne, ligjvënsit në atë sal, me durim pritit të në tregonte publikisht. Opinioni plot për pa tjetër në brëndësi. Gëzim Basha shkruan shtëpia e liris ose hajati non grata. Alianca e pritur Berisha Meta, më shumë se emrin pretencios shtëpia e liris, meriton pagzohet hajati non grata. Vite për i sot, në një Shqipëri më normale, kjo alianc tipash në nevoj, do të duket si toponim fiksional në gjashëm me hanin e dyro berdve. Dhe nga Baton Haxhiu, është një tjetër shkrim, në emër të tradhtis, na tregoni çka është shteti. Albini do ta nënshkruaj asociacionin, por jo si tradhtar, ai do ta bëjë atë në emër të BE-s dhe në emër të paqes, në emër të liberalizimit të vizave dhe panjohje, kështu afërsisht komenton ndër të tjera Baton Haxhiu. Këto ishin zhvillimet e gazetës Tema në numrin e datës 4 shkurt dhe për këtë të premte. E vjen pasion shtypit me gazetën shqiptare. Deklaratat e presidentit të Republikës Ilir Meta vijnë si zhvillim kryesor në gazetën shqiptare. I kemi në këto momente dhe i shohim me detaje. Meta, populli shqiptar, më caktoi të ringjall opozitën. Intervista presidenti deklaron e vërteta e takimit me Berishën në palatin e brigatave. Asnjë marrëveshje dhe asnjë detyrim nuk ka marrë në emër të LSI-s për gjatë gjithë periudhës që kam qenë president. A i kam dhënë këshilla Ramës? Po, i kam dhënë. A i kam dhënë këshilla Bashës? Po, i kam dhënë, ka deklaruar ndër tjera presidenti Republikës Ilir Meta që është pra edhe në këtë foto. Shojmë opinionet e ditës. Platorën e Sturi shkruan, komoditeti i PS-s me lojtarët rezervë. Mbroni investimet në bar shqiptare, tjetër opinion nga Fatos Çoçoli. Kalojmë këto momente tek zhvillimet në opozit, tek Partia Demokratike. Partia Demokratike miraton kandidatët e 6 marsit, emrat e shtëpisë i lirit nuk përfaqësojnë demokratët. Gjemal Bushati në Shkodër, Hoti në Durrës. Berisha deklaron, synojmë të fitojmë në gjitha bashkitë, kandidati i Lushnjës më i miri. Burgjet sekuestrohet kokainë dhe 30.000 euro të fshehur në detergjent, arrestohen në pronari dhe shqiptari në Itali. Pandemia, OBSH vendeve të BE-s, mos i hiqni me njërë maset kufizuese dhe mos u dorëzoni tani. Shoqëria, themelohet dega e iluminatit bavarez në Shqipëri, loja Karl Gega realizon ëndrën. Ishtë përndjekurit lista re me emrat e 1500 përfituesve hapat që duhet të ndishni. Gent Seiko, gati për mandatin e dytë si guvernatori Bankës së Shqipërisë. Vendimi me 100 vota pro në parlament, rizgjidhet antar i këshillit mbikëqyrës. Banka e Shqipërisë, konsensus në parlament, majorancë opozit. Tseferin në Tiran, Rama zbartë takimin me presidentin UEFA-s Aleksandër Tseferin, nuk mund të ishte më i mirë, kemi qëllim të përbashkët. Përfundojmë dhe gazetën shqiptare. Ndalemi në gazetën Dita, zhvillimi kryesor në gazetën Dita vjen nga diplomati Shaban Murati. E shohim në këto momente materialin kryesor. Shqipëria si karikatur republiko-monarkiste. Pra kjo është e që fashkon Shaban Murati, Shqipëria si karikatur republikano-monarkiste. A ka çudim të madhe që udhëhiqësit e Republikës punojnë për monarkin dhe ligjërojnë monarkin, ndodh vetëm në Shqipëri. Frustracioni gjenetik i rajait i shtyn udhëhiqësit hermafrodit të tranzicionit shqiptar të kapen pas operetave, duke u bërë edhe vetë personazhe operetash në sytë e gjithë botës. Dy partit kryesore politike me qeveritë e tyre i kanë dëshmuar botës që as din dhe as duan të bëjnë shtet.
Shtyhet vendimi, fati i shkarkimit i lirë metës vendoset ditën e hënë. Letra, Rusia pyet Shqiprinë, a duhet antarësuar Ukraina në NATO? Ksenofon Krisafi, dosier, kontributi fanolit për pranimin e Shqipërisë në lidhjen e kombeve. Edhe një zhvillim fundit kemi në gazetën Dita. Një tragedi e rënd, pak javë pas babait, ndahet nga jeta djali i poetit Arben Duka. Denisi, 37 vjeçar, jetonte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çfarë tha në rrëfimin e fundit në Dita nëna e tij, bashkëshortja e poetit të ndier pranvera, biseda e fundit me Denisin dhe vajzën Denadën. Përfundojmë edhe gazetën Dita, së fundi më njëherë vijojmë Panorama Sport. Shohim edhe zhvillimet sportive të ditës. Me futbolin në vend së pari, çfarë ndodh me skuadrat dhe me situatën në kategorinë superiore. Jemi me gazetën Panorama Sport në këto momente. Dështimi Partizanit, kaçe iku për 96.000 euro. Prapa skenat, divorc i shtrinjt me mesfushorin, u pagua 620 euro në ditë. Dritan Mehmeti në provim, klubi bën sondazh për trajner të huaj. Këto janë zhvillimet pra tek ekipi Partizanit. Kalojmë në këto momente tek të tjera zhvillime. Skaneri i dy fazave të para në kampionatin shqiptar, Kuksi i vetmi që bën tiki-taka, por Tirana dominon me Seferin. Superioria në reze X, ja kush shkëlqeu dhe kush ngeli në klasë për 18 javët e para të kampionatit. Në foto janë dy futbolistë Tiranës, Xhixha dhe Seferi. Presidenti UEFA-s Aleksander Ceferin ndua zgjedhje të ndershme, mora garanci nga kryeministri. Kreu i qeverisë reagon edhe Edi Ramas, mund të shkonte më mirë, duhet procesi besueshëm në Federatën Shqiptare të Futbollit. Presidenti UEFA-s pra ka qenë dje në Shqipëri. Vllaznia, Bërdariç bën tre lëvizje para Laçit. Trajneri ndryshon formacionin, modifikime në të trija repartet pas rikthimit të Da Silvës. Sulmues si Kuqezi, rinovon Cigalleshi, luftoi me gjak tek Konjaspori. Liga Unike, Kosova do tri doza, Ylli Teuta nuk zhvillohet, pra tri dozat vaksinës. Kalojmë edhe zhvillimet nga futbolli evropian, të fokusuara më së shumti edhe tek ndeshja derbi në Itali, derbi Milanos, Prag derbi, Inter Milan, Christian Vieri dhe Fabio Capello bëjnë skanerin. Derbi Milanos luhet nesër në orën 18 për si gjithmonë në San Siro. Juventus, Vlahovic, Zakaria, Tani Allegri, ka një ushtri gjigandësh. Spanjë, Aubameyang i janë vrasës tek Barça fitoi Championsin. Kuba e mbretit, Reali Madridit meret me gur në Bilbao dhe eliminohet. Atletik Bilbao ka fituar me rezultatin 1-0 ndaj Realit Madridit. Ishte gjithçka në Panorama Sport dhe kishte gjithë pasyrë shtypit për ditën e sotme. Numri i kësaj premte për datën 4 shkurt të vitit 2022.